thonë Gjermanis, Gjermania favori që jep studenteve është për faktin se deadline-et i ka shumë vonë. Dhe themi që është një nga ato shtetet që ka deadline-in më të vonë dhe është mes i korrikut, por që ama një benefit kë ndoshta. Absolutisht që po, por që studentët nuk mund ta marrin të mirëqen faktin që okay, deadline-i është në mes të korrikut dhe un kam shumë kohë. Mos e lëm gjërat për në momentet e fundit. Siç veprojmë shpesh. Këtë gjë ja them edhe un shpesh studentëve që më vijnë që nuk duhet i lëm kur gjërat për në moment fundit, shumë e rëndësishme dosja. Dosja, do me thënë, sepse aty varet normalisht në qofë se një student do të pranohet apo jo. Kështu që në këtë rast, përgatitja e dosjes duhet filloj shumë kohë për para. Pa tjetër. Përgjithsisht, aplikimet, le të themi, për 2024 kanë filluar që në shtator të 2023, sepse aplikimi është proces i gjatë që do thotë nuk mund të mbyllet mbrënda një dite, por që ka fazat e veta. Dhe normalisht një dosje shumë e mirë në këtë rast i jep dhe mundësi një studenti që të zërë një vend apo edhe të përfitojë një bursë që është shumë shumë e rëndësishme edhe kjo pjesë. Absolutisht. Arinda, ne shqiptarëve na duhet një vizë për të shkuar si turist të paktën në Angli. Duhet të ndalem pak te kjo pjesë. A si funksionon një vizë turistike? Ka më shumë procedura si procedohet? Viza turistike është një shërbim që Wise Visa e ofron. Deri diku në pikpamjen time është pak më e vështirë se viza studentore, sepse në momentin kur dokumentat financiare dhe dokumentat personal edhe dokumentat akademik janë gati, çdo gjë është okay dhe viza studentore pastaj është thjesht procesi final. Rregullat për vizën turistike në Mbretërinë e Bashkuar janë pak më të vështira, në sensin që të duhet një motiv shumë i mirë, të duhet një background shumë i mirë, shumë i pastër, edhe mbështetje financiare e mirë në fund të ditës. Kjo është pak a shumë e qartë. Ndërkohë, edhe një pyetje të fundit kam për ty, Arlinda, cilat janë shanset që një vizë mund të refuzohet? Shanset kryesore. Dhe çfarë duhet bërë ndoshta për të dhënë edhe disa këshilla atyre njerëzve, studentëve më saktë që duan të studiojnë jashtë vendit arsyet, për mos shkuar drejt një refuzimi, le të them. Arsyet kryesore sepse vizat turistike refuzohen më shumë ka të bëjnë me dokumentat financiare. Pra në momentin që ti nuk e shpjegon qartë dhe nuk e i qartë se me çfarë punë merresh, cilat janë të ardhurat e tua, sa janë të ardhurat e tua, ata e kanë shumë të vështirë ta kuptojnë edhe ndonjëherë refuzimin të vjen vetëm për shkak të dokumentave financiare. Këshilla do jetë që duhet i besoni një njeriu që është profesionist, një njeriu që di t'i lexoj detajet, si në rastin e vajzave. Një njeriu që është i aftë të merret me procedurën, dhe një mirë në tërësi dhe në detaje se si funksionon. Për të bërë sa më e thjeshtë. Mirë, Juli, Arlinda, ishte kënaqësi të kishim edhe për ne. Besoj i kemi dhënë të gjitha këshillat për të gjitha ata rinj që duan të studiojnë jashtë vendit dhe që kanë synim kryesisht anglin, por jo vetëm, Gjermaninë, Hollandën, Belgjikën, ashtu siç vajzat thanë edhe më herë.